Po ashtu morën vendime të rëndësishme që kanë të bëjnë me fazën e tretë të procesit të rienergjizimit, i cili fillon nga sot dhe do të jetë me disa detyra dhe problematika. Në radhë parë zgjedhjen e kryetarëve në të gjithë organizatat socialiste, vendimarrja tashmë e miratuar në kongres por edhe nga asambleja sotme është që çdo organizatë socialiste zonjë dhe një burr do të drejtojnë nga së bashku një organizatë socialiste që do të shtrihet në të gjithë Shqipërinë. U vë objektivi që deri në datën e kongresit të ardhshëm pranverës kemi një antarësim të ri rreth 80.000 antarë Partisë Socialiste, pra dhe 20.000 më shumë se ajo çfarë kemi realizuar gjatë kësaj periudhe. U morëm vendim për sa i përket zgjedhjeve të brendshme në Partinë Socialiste, që siç e thash fillojnë me votimin e kryetarëve të organizatës socialiste dhe më pasaj me delegatët e kongresit, të cilë procesit cili do të realizohet si mbas parimit një antar një vot në datën 12 maj, e gjithë partia socialiste do të thiret në një proces votimi me një antar një vot për forumin më të lartë të kësaj partie që është kongresi i Partisë Socialiste, e më pasaj do të vazhdoj me procesin e zgjedhjeve të forumeve tjera drejtuese të Partisë Socialiste. Dhe Klosi, me që thoni që është sukses arritja e 29.000, mbi 29.000 antarësime të reja, deri në 12 qershor kur do mbahet kongresi, do arrini do të bëni edhe 20.000 të tjerë? Kam njerëz të rinj të cilët duan të antarësohen në parti politik? Ky proces i rienergjizimit të Partisë Socialiste në fakt ishte një përgjigje jo vetëm për ata cilët komentojnë këtë proces, por edhe për vetë. Ne përvajsuse e Partisë Socialiste pasi u evidentua se kur puna bëhe strukturuar dhe kur shtrirja antarësisë nuk ishte vetëm në qendrat e qyteteve apo në zonat e rëndësishme urbane, por shtrihet në gjithë territorin, padyshim që kudo ka diçka për të punuar, për të përmirësuar dhe partitë politike dhe si Partia Socialiste në fakt që shënon në 32 vjetorin e saj, po shkojmë 33 vjeç në pranverë në qershorin e këtij viti. Pra kemi shumë nevojë për antarë të rinj, kemi shumë nevojë për të strukturuar të gjithë strukturat tona dhe po, përgjigja është po, ka shumë mundësi që ky numër të shkojë në 50.000 deri në qershor të vitit të këtij viti. Po fati 30.000 antarë që nuk ishin aktiv, si është? A e bëhet një analizë? Partia Socialiste e Shqipërisë, mbas statutit të saj, ka një database i cili shënon mbi 150.000 anëtar të regjistruar në të gjitha përpjeket e kësaj partie dhe në ekzistencën e kësaj partie. Në bazë statutit, asnjë anëtar i Partisë Socialiste nuk ç'regjistrohet nga antarësia, por ne gjykuam dhe evidentuam në territor të gjithë ata socialistë të cilët janë të disponueshëm, janë aktiv në strukturat tona të gatshëm për betejën e ardhshme elektorale, pasi qartazi të gjithë këto përpjekje nuk janë përpjekje që kanë të bëjnë vetëm me organizimin e Partisë Socialiste, po është punë e pandërprerë e kësaj partie për procesin e ardhshëm zgjedhor, për të shkuar në garën e ardhshme elektorale dhe për të marrë mandatin në katërt. Zoti Klosi, 29-s, zoti Klosi, paktën kështu e tha kryeministrin. Partia Socialiste e Shqipërisë është një parti e cila ka dëshmuar që në objektivat e saj është në radhë parë përfaqësimi dinjitoz i shqiptarëve dhe Shqipërisë, përgatitja e Shqipërisë me vizionin e 2030-s nuk është një përpjekje e cila mund të vi pa mobilizuar një strukturë të fortë edhe në territor e cila shërben për shumë arsye, por në radhë parë për të dhënë mbështetje gjithë garave elektorale, duke filluar në radhë parë me synimin ton të shprehur tashmë për një fitore shëmbullore në zgjedhjet e ardhshme elektorale, kurdo ato qofshin, për të pasur mandatin ton të katër edhe për të theluar pastaj rezultatet e mëtejshme. Zoti Klosi, synohet që të ndryshojnë të gjithë drejtuesit. Zoti Klosi, sa pretendoni ju? Fitore shëmbullore është një fitore e cila ka të bëjë me mënyrën si të drejtojnë qytetarët, ka qi shërbimeve që ne kemi afruar për mirësimit të jetës vëndit, ekonomizimin e jetës vëndit, fuqizimin e ekonomisë familjare dhe kjo është fitoria shëmbullore. Të kemi një rezultat pozitiv në këtë përgjigje. Pastaj përsa i përket numrit mandateve, padyshim ne kërkojmë që të marrim më shumë mandate se ngarën e fundit elektorale dhe kjo është një objektiv i deklaruar për cilën ne po punojmë dhe gjitha këto aktivitete, siç e thash, shkojnë në këtë synim.
të jetë një fitore shëmbullore, synojmë. Zoti Klosi, ju po ndërmerrni një lëvizje të gjithë drejtuesve në rang lokal, por edhe qendror. Çfarë nuk ka shkuar si duhet edhe çfarë prisni me këtë që po bëni? Nuk e di ku e keni gjetur pjesën e parë të pyetjes suaj, por Partia Socialiste është një parti e madhe, e mirë organizuar, një parti e cila synon çdo garë elektorale të jetë me një rezultat pozitiv dhe si e tillë ka nevoj që të riparojë të gjithë qelizën e saj, që është organizata socialiste në radhë parë, dhe në përmjet përmirësimit qelizor të kemi mundësin të përmirësojmë gjithë strukturën e partisë. Pra, synojmë që të përmirësojmë në këtë fazë që jemi qelizën e partisë socialiste, zgjedhje kryetarëve, bashkëkryetarëve të çdo organizate socialiste me karakteristika të cilësuara për sa i përket momentit kur kjo jetë politike zhvillohet. Dhe nëpërmjet këtij përmirësimi kemi garancinë që përmirësohet i gjithë shtylla kurizore e Partisë Socialiste, më pastaj e gjithë armata e Partisë Socialiste. Për sa i përket përmirësimeve, është pjesë jetike e Partisë Socialiste dhe gjatë gjithë kohës Partia Socialiste vazhdon të jetë suksesshme, sepse kupton që gjithkohon ka nevojë të vlerësohet, të gjykojë, të miratojë, të ecë sipërpara.